E kemi cekur disa herë që në estradën ton këngëtarët poshtohen dita ditës si këpurdat. Mirë po nëse kthehemi në kohë, shohim se disa këngëtarë të cilët dikur na sollën këngë, hite e videoklipe, ka kohë që janë zhdukur. Çfarë po ndodh me ta dhe çfarë kohje ka marrë jeta e tyre, e kuptojmë bashkë nga materiali përgatitur nga kolega jon Maki Bajrami. Sonte kujdorën jam ba. Ishin ndër këngëtarët më të kërkuar në kohën kur ata bën muzikë, por me kalimin e viteve dal nga dal disa artist filluan të përshëndeteshin me diskografinë shqiptare. Edhe pse kaluan vite që nuk i pam aktiv, emrat e tyre nuk harrohen lehtë, pasi që muzika që bën pëlqejet të ndëgjohet edhe sot e asaj dite. Disa zgjodhën t'i thonë përjetësisht lam të mirë këngës, e disa të tjerë pushuan ca vite. Po, ku janë ata sot? A do të rikthehen sërish në skenën muzikore e çfarë bën gjatë këtyre viteve mungesë? Angazhimet e secilit po më duket janë që pakos edhe para nolën edhe dyqin e ansumu në posti koncentrim pak më të madh kur të punojnë ani. Kështu që për me boni sa si sene nuk po kena sa shumë kohë. Pas ju shkëput nga muzika, rutina jetësore e vullnetit të ndryshoj skenar, tashe tre vite edhe angazhimet e ti morën kahje tjetër. Koncentrimi jam kryesisht është situat edhe kuptohet mas ororit punës familja, nuk është që kom nëj koncentrim tjetër katë, në thonë shtëm koncentrimet e mija ose prioritetet e mija që i kom prej më nxezit deri në mbrojnë, deri sot dime flet, e në tash, veç e kom edhe nuk ashtu edhe një prioritet ekstra, për qitë muj, është muj shenjt i Ramazonit, edhe është muj agjerimit, edhe unë agjeroj. E para pa kohë u përfol për këtë punë pasi ishin të shumë të ata që menduan se vullneti la muzikën për hatër të fesë. Vullneti kur ka kohë edhe merët në muzikë. Edhe unë është mendimi jemi, mundet me qenë edhe gabim. Nuk është që ajo pëse unë e më dollë, unë e i tregova arsyet e mija. Pavarësisht se më nuk merët me zanatin e vjetër e ne rralë shohim në ekran, vullneti ka rënë në binar të jetës. Puna e tij e përditshme dhe obligimet ndaj familjes pesantarshe nuk e pengojnë vullnetin që herdo kur të na sjell diçka të re. Nëse ndodh diçka spontanisht, besom ne që spontanisht juve kom ju lajmëruar më parë. Nuk ka ndaj sa që ka detaje që kom u bë diçka. Me shumë emocion, edhe sot i ndëgjojmë këngët e ritmit të rrugës. Membli Krasniqi dhe Arbër Reqi, që nga vitet e 90-ta, sollën një frymë të re të muzikës që në atë kohë ishte e panjohur në mesin tonë. Ndërsa sot, kanë kaluar 10 vite që nuk kanë përshkuar rrugën e vjetër, ata filluan të merren me profesionet e veta. Aktivizimi ynë me ritmin e rrugës është ndërprerë, në kuptimin që ne kemi vazhduar edhe punë tjera që kanë qenë lidhura me profesionet tona, derisa ne jemi vazhduar studimet në London School of Economics në Angli, ku i përfundoj studimet e magistraturës për marrëdhënie ndërkombëtare, unë vazhdova studimet në ekonomi. Unë vazhdova mandej të angazhohem dhe t'i përkushtoj maksimalisht punës në Universitetin Iliria, ku po ndaj edhe tash. Edhe pse ky aktivitet tashmë është ndërprerë, nuk do të thotë se kujtimet që dikur u solli ritmi i rrugës do të harrohen ndonjëherë. E malli për t'ju rikthyer edhe një herë dashnisë së vjetër ekziston akoma. Po më mungon, por gjithmonë mbetem atë në pjesën e kujtimeve të mira që kam me ritmin e rrugës. Me Memlin jemi munduar me njëherë, do thot para shumë viteve jemi munduar që në fakt kemi incizu disa këngë, të cilat fatkesisht nuk jam përfundu krejtësisht, dhe nuk jam publiku, mirë po kemi mbet aty dhe thjesht do thot e kemi pezullu një farë forme aktivitetin. Me kalimin e viteve gjërat ndryshojnë, e bashkë me to ka ndryshuar edhe jeta e tyre. Jam tash më i vjetër, edhe për 10 vjet gati. Kam shtu pak më shumë peshë. Jo edhe shumë kilo. I kam prej plak. Jam martu. Kam një vajzë 3 vjeç e gjys, Lisën. Shikojnë nga afër dhe gëzohen që është me ty. Me
Nuk janë vetëm grupet ato që ju munguan skenës për disa vite, edhe solo artistët e lanë misionin e tyre në gjysmë. Mirsa Kërçeli ka 2 vite që është shkëputur nga syri i publikut. Ajo ka pezulluar aktivitetin muzikor për të marrë me obligime tjera jetësore. Spari për cekit që ju mbon non, është ajo që jam shkëputur i muzikës, po normal që 2 vite, para një viti, kom pas dëshirë pak me pushu. A qenë një pushim, edhe për atë arsye nuk kom realizu kur gjë diçka të re, edhe pse kom majt, kom pas mbrëmje, po diçka të re nuk kom realizu. Kurse vitin e kalum, normal, filloj shtatzania, desha me majt shtatzanien, mirë. Mirë po, kur do t'i rikthehet ajo skenës dhe fansave të saj? Nuk muj me cik, përmenoj mujin ose datën ose ditën, veç shumë shpejt. Normal që sigurisht që këtë vit pa tjetër, edhe sigurisht që këtë muj duhet me realizu diçka, dhe pse jam bisedime me shumë, edhe për me realizu kongën e klipet, edhe i kom, fakti, kom 2 kongë dgatshme, një kongë e kom dgatshme 6-7 zani se kom realizu atë kongë, veç kam bejt dhe do gjona mi përmisu, edhe kom e fillu tash me videoklipet. E mirë sa do të vjen kësaj radhe me një duet e gjithashtu me një këngë të vjetër të përpunuar. Nuk janë vetëm Mirsa, Arbri e Vullneti që i mungojnë diskografisë shqiptare. Edhe Fatime Kosumi që i kemi parë në bashkëpunim me tingullin e Trend, ka vite që nuk është pjesë e industrisë sonë muzikore. Fatë të njëjtë patje dhe fituesja e këngës magjike Ema Bytyçi. Bertan Aslani mori rrugë drejt Turqisë për një karrierë në këtë shtet. E skenës i mungojnë edhe grupet, si Dallex. Pavarësisht se a do të rikthehen edhe njëherë në skenë apo jo, e rëndësishme është se ata gjithmonë do të mbetën në repertorin e performancave tona të pëlqyera muzikore.